Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku si çdo ditë dhe ditën e sotme do të jemi rreth një orë në transmetim dhe redaksia e emisionit Pa Gjurmë do të sjellë një histori të trisht, një histori të dhimbshme të një nëne e cila ka 6 fëmijë. Është nga Gramshi dhe quhet Alberta Hasa, dashur miq, e cila fatkeqësisht një prej fëmijëve e ka me probleme të shëndetit mendor, por për shkak të kushteve ekonomike kjo nën nuk mund të kujdeset dot për djalin më të voglin e sumur, por dhe për 5 fëmijë të tjerë. Dhe mbi të gjitha, babai i fëmijëve është një person i cili nuk është i përgjegjshëm dhe i kujdesshëm dhe gjithë barra i ka ngelur kësaj nëne. Ka ardhur në studion e emisionit Pa Gjurmë për të kërkuar ndihmë, për të rrëfyer këtë histori të dhimbshme që ajo po kalon, kështu që menjëherë dua ta përshëndes 39 vjeçaren. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit dhe unë ju përshëndes. Dhe të shkoj që syti ke vetëm e lot. Ka që dhimbshme është jeta juaj? E dashur Alberta, djali i vogël i cili ka probleme sa vjeç është? 6 vjeç e gjys. 6 vjeç e gjys, që do thotë në shkollë nuk shkon. Jo, akoma. Ju jeni nëna e 6 fëmijëve? Po. Dhe jeni vetëm 39 vjeç? Po. E vetme kujdesesh për të 6? E vetëm. Por babai nuk është... Nuk përgjigjet. Ju jetoni bashk? Bashme dhe për momentin. Se thuaj për momentit? Martesa juaj po shkon drejt divorcit? Drejt fundit, është pa mundur të jetohet. A i nuk sjell asnjë të ardhur në shtëpi? I sjell pa i kujton. Punon, thot, punoj unë, vaj unë. Por... Unë bëjt fëmija dhe pse të vinë vërdal kotë, se ta prishim lekun kotë. Unë se nga nga marat pjesë, ta ndjekë deri në fund. Do bëjt shpasi, ta bëjt fëmijën ti me regullë. Sëmundja e djalit ka sjell konflikte në familje? Dhe babai është kundër... Ka qenë gjithmonë. Pinte, dhunonte, torturonte, gjitha. Të ka dhunuar? Sa vite marteske? Kam sot të tuash. Pse ke qëndruar ka gjatë e dashur, pa të para gjukuar, dhe ke sjell një jetë 6 fëmijë me një babai që nuk është i përgjegjshëm, por është dhunues? Kuptoj, po asë do ndryshoj, me këtë kam heqë. Kam ndajtëm shumë për hir të fëmijëve. Asë po ndryshon, asë po ndryshon. Kush kujdeset për fëmijët përveç teje? Dhe gocët e maj kam martuar. Sa vjeç është vajza e madhe? 20. Por pse ju vetë çfarë moshe e martuar? Mosh fare të vogël. 15 vjeç. 15 vjeç e martuar? Po. Hajse, do jetoja më mirë ati ku do shkoja. Dhe nga kjo mosh 15 dhe deri sot që 39 vjeç, jeta juaj ka qenë vetëm vuajtje? Të vuajtje. Feri pa parë. Dhe ma sinqerisht më vjen keq, Alberta, por derisa ti të mbledhësh pak sa veten, sepse vetëm loton, do më premtosh që ditën e sotme do jesh pak sa e fort në këtë transmetim, e kuptoj atë që përjeton, që ndjen, dhimbjen, ke ardhur në ambientet e Report TV me djalin 6 vjeçar e gjys të sëmur, i cili ndodhet pas kuintave, është me gazetarët e mi, por sonte mblidh forcat për të qenë të dyja në këtë transmetim që zëri juaj të dëgjohet me shpresën që dhe ne të ofrojmë ndihmë. Sa dhe kjo nën të mbledhi paksa veten, e mbërthyer nga emocione dhe padyshim dhe dhimbja që ajo përjeton, unë dua të prezantoj një material, një kronik që kolegu im Mikele ka përgatitur dhe rikthehemi. Tridhjetë vjeçari Alberta Hasa, nënë e 6 fëmijëve, 5 vajzave dhe djalin e vetëm Klesonin 6 vjeçar, që fatkeqësisht vuan nga epilepsia, ka një histori jete plot vuajtje dhe sakrifica.
Historia e saj nisi shumë vite më parë, atëherë kur u njoh me Kasemin, burrin me të cilin vendosi të kalonte jetën, por kjo dashuri nuk u pranua nga familja e saj. Prindërit e të afërmit i kthyen shpinën dhe për vite të tëra askush nuk i foli, edhe pse jetonin në të njëjtin fshat, vetëm disa kilometra larg qytetit të Gramshit. Pas shumë vitesh, dera e shtëpisë prindërore u hap për të, por fatkeqësisht kjo ndodhi vetëm kur babai i saj ndroi jetë. Megjithatë, buza e Albertës nuk buzëqeshi as atëherë, martesa e saj u kthye në një ferr të vërtet. Bashkëshorti e dhunonte vazhdimisht, pa asnjë shkak, duke i shuar çdo shpresë. Personi për të cilin ajo kishte lënë familjen, rezultoi të ishte zhgënjimi më i madh i jetës së saj, por për vite me radhë, ajo nuk kishte asnjë rrugë tjetër veç se të qëndronte pranë tij për hir të fëmijëve. Sot, Alberta ka trokitur në dyert e emisionit të dëshpëruar dhe pa një strembi kokë, duke kërkuar ndihmë dhe një zgjidhje për 6 fëmijët e saj. Pas një jete e plot dhimbje, ajo ka vendosur të japë fund kësaj martese dhe të nisë një fillim të ri, larg dhunës dhe frikës. Kjo është historia e dhimbshme që do trajtojmë ditën e sotme në studion e emisionit Pa Gjurmë, gjithnjë me shpresën që zëri kësaj nëne, nëna e 6 fëmijëve, të dëgjohet nga ky transmetim. E dashur Alberta, dua të pyes, sepse më the 15 vjeç u martova dhe u martova me babain e 6 fëmijëve të tu me zoti Kasem. Ka qenë një martesë me dashuri që u gënjeve apo ka qenë me mbledhëri? Ka qenë me gënjeshtër, domethënë, dashurova dhe hika. Ju jeni nga një fshat i Gramshit. Po, në Lënie. Por zotria? Nga i vend. 2 të rinj, por ai sa vjeç ishte? Nuk e mbaj mend të herën atë kam drejt. Jo, sot, në sa vjeç është për 47 vjet. 47, mirë, keni diku 8 vite diferencë me njëri tjetrin. Ju u dashurua dhe ti u gënjeve? Po, unë u gënjeva me prindërit e mi ndajta 12 vjet pa folur. 12 vite pa folur me prindrit? Alberta, ata nuk të falën largimin? Nuk doni që unë ta merr një atë person, se s'ishte për mua. E dashur, nuk e bërë gabim. Ke dëgjuar zemrën, je larguar me njeriu që ke dashur, pa e ditur se çfarë do të priste nga ai. Se më duket sikur ndihesh në faj, por Kur më ndroi babi jetë, ka 5 vjetë që ka ndruar jetë, atëre hyra unë atë shtëpi të nënat e vëllezrit. babai nuk e takove kur ishte gjallë? Jo. Ka shumë mbajtën mëri sa nuk të falën që ti ike me personin që doje? Po, ka shumë 12 vjetë. 12 vite që nuk fole. 12 vjetë që nuk fola. Edhe burri s'ma afronte, askush s'ma afronte. E vetë me I kam rritur ata fëmijë. Alberta, Me rastin do ndryshojnë ditë, hasë do ndryshojë, pa mundur. ti ke jetuar në të njëjtin fshat, ku Po, ka jetuar dhe familja jote. po, Po kur shkëmbeheshit në fshat, nuk të flisnin? pa mundur. As babai, as nëna, as vëllezërit, as motrat? Asnjë. Me vdekjen e babait, ata të hapën derën. Po. Tani po shkoj, po futëm për prapon, se ndija atë ngatësinë. E ngellë si plagë në zemër për t'i matë. Je huaj në shpinë tënde. Po. Dua të të pyes tek martesa jote që fatkeqësisht sakrifikove kaq shumë për njeriu që dashurove sa i ktheve krahët familjes tënde, le të themi në thonjza, dhe ata 12 vite ta zun derën dhe me vdekjen e babait ti hyre në atë shtëpi dhe më vjen shumë keq që nuk mundet dot të takoje babain kur ishte gjallë, por vetëm kur ai vdiqe përsolle në banesën e fundit dhe kjo është një plagë në zemrën tënde. Shumë. Por me nënën të paktën sot ke komunikim, le të themi që ti kërkosh një këshill, një mendim të jetë afër teje për gjithë problemet që keme. Ajo tani është shumë e smura, A është e edhe nuk. Më përgjigjet. shkak të moshës. 15 vjeç vajte nuse në familjen Hasa. Çfarë ndodhi aty e dashur? Aty pastaj mbas disa vite, më 2-3 vjetë, kështu filluan zankët. Por I pinte, thashtë, dhe kunetrit bashkë, kunata, thash, nas aty s'nuan prindrit e tuj. Jeti me e kështu jashtë. Rapi duroja.
Asë do ndryshoj. Shfrytëzuan faktin që familja nuk të fliste dhe të quanin jetime? Por Vjeri dhe Vjera? Vjeri ishte më ndryshe, ma afronte, thoshte, i fliset birit, mos bëj kështu, mos bëj atë, ishte pa mundur. A ishte një përdorus i alkoolit? Po, Dhe në efektin e alkoolit gjithnjë të ka dhunuar. shumë herë. Si lindi dhuna për herë të parë? Për çfarë të dhunoi? Kotë, zënga koti. E ke Tinte se çfarë bënte? Po, e kam denunciar disa herë, ata të gramshit asë një asman të përgjësi. I vija kërë plakut, me shenja, me lot, me gjitha. I thoja këtu është puna. Asë do ndryshoj, i flisin edhe ajo të është e gjenjen. Po shenjat i thoja, a i bëra veto shenjat. Por si ka mundësi të shkosh në polici, të denoncosh dhunën dhe askush mos marri masa për një person dhunues? Po ata e kishin kollaj se një goti i pëj dhe i bënte për vete. E s'mani përgjësi këtu t'i lau në prapë fajtorin. Asë e gjenjen. A i të ka dhunuar që vitin e dytë apo të tretë të martesës, Po. dhe deri më sot që flasim me temi një baba i papërgjeshëm dhe për fëmijët e tij, ti e ke denoncuar disa herë dhe ai asnjëherë nuk është ndaluar nga policia e Gramshit. Jo. Të është i flisnin, rrinë të zako, fillon të prapë të rëzin. Por familjarët e vetë, kur e shikonin në gjendje të dehur dhe e shikonin që ushtronte dhunë ndaj teje, nuk i flisnin vllajt, djalit të tyre? I flisin, po si gjante. S'ke punë të është familje ime, di unë se që bëj. Të ka dhunuar dhe për para fëmijëve? Shumë herë. Edhe nëse djalit. Por fëmijët që janë më të mëdhenj, gocat që më thej ka martuar, pa to si ka reaguar për babain e tyre, kur shikoni që e dhunonte nënën pa të drejtë? Di që të them, ka qënë të meri pa parë. Po vajzat i ka dhunuar fëmijët? Po. Edhe vajzat i ka dhunuar? Po. Por sot marrëdhënia e fëmijëve me babain si është? Jo shumë më mirë. Vajza e dytë. Ato plus janë bërë me fëmi, janë të dyja më nga 2 fëmi. Bërë dhe 4 gjysh, asë do ndryshoj. Asë do ndryshoj për i fëmijëve, duroja. Duroja dhunën që të ndryshonte. Se më vinte torpë, tani unë bushku, pa nuk mundë më. E ke diskutuar me vajzat më të mëdhaja që... Goza e dytë mos është që mos e duro ma. Thirë policinë dhe shpëto për vete. Aktualisht ti është vendosur dhe je në Tiranë, në një zonë të Tiranës. I kam shumë për zëbet djalit, edhe për djalit me luft hiki. Marë kempin e djalit, edhe me ato paguaj qiranë. Me kempin e djalit? Po, Por babai ku është? së përgjigjet. A i jeton në Gramsh? Po, Dhe ti është vendosur në Tiranë. po. Në një farë mënyre je ndarë fizikisht me të. Nuk është se e kam për qarë që po ndaj, po është e pa mundur të jetoj me ta. E ke diskutuar për t'i treguar që gjithçka po shkon drejt fundit dhe një ditë unë do largohem apo do drejtohem gjykatës të kërkoj divorcin? Kur isha para një javës, e kam bërë javës të mërkurën, erdha pra poshtë. Vajta preva misër, gjithë ditë më dothe fasullet. Preva misër. A i shkojnë punë, erdi pastaj. Rëjtë gjë, për asë gjë së të kisha bërë i turpa në i sent nuk. Isha fajtore vetë, asë gjë. Erdi më koditin ajtin e toka, zbërë shamat, shkova në shpi. Erdi darka doli, pi unja, këte unja 2 gota ndë. Erdi pasaj filloj prapë më dhunoj, kam zhenja dhe zotë. Dhe ky është episodi I fundi që... thash që mos më prejkë maza, unë do thirë polici, nuk e bëndot të se unë të hejtë kokët. Kjo është e tmerrshme. Në 2025-ën, një nën të duroj dhunën, të tregoj që më goditi kur isha tek toka, duke punuar, dhe s'po bëja tur, po punoja, po mblidhja fasulet. Dhe unë heshta, ke bërë shumë gabim, pse duhet të heshtësh? Këta njerëz duhet denoncuar dhe duhet jenë pas hekurave. Sepse ai nuk të ka pronë private dhe të trajton, sepse fatkeqësisht burrat në Shqipëri i trajtojnë gratë si pronë private që bëjnë çfarë të duan me gratë. I godasin, i dhunojnë, i injorojnë, i ndajnë, i marrin, por jo, nuk është kështu. Nuk di ç'të them. Dhe kur i thej që
do largohem, çfarë të tha? Nuk i këndo të heq kokët. Në Gramsh atje ti jeton vetëm me babajnë e fëmijëve dhe fëmijët, por njerëzit e tij janë aty afër? Jo, nuk janë aty, kanë ardhur gjithë në Kamës. A ke kërkuar ndihmë tek njerëzit e burrit? Më përpara i kam thënë tani e shoqës për fillin madhes. Nuk kam folur. Por kur i ke kërkuar ndihmë përpara, domethënë çfarë kanë reaguar? Çfarë I kam folur të vëllezërit. Mos bësh amatim, thoshin. Asë do ndryshoj. Rritë fëmijëve më shumë, asë do ndryshoj. I njëjta histori. E njëjta histori, fatkeqësisht. E dashur, më the kam 6 fëmijë, 2 vajzat e mëdha i ke të martuara dhe je bërë gjyshe. Je vetëm 39 vjeç dhe je bërë gjyshe, kaq e re sepse je martuar vetë e re. Por do të pyes pak për fëmijët, për të dalë te problematika e djalit 6 vjeç që fatkeqësisht vuan nga epilepsia dhe ka prapambetje mendore. Po. Dhe bashkëshorti të ndalon që ti të vish në Tiranë për t'i bërë vizitat, për t'i bërë mjekimet, dhe bravo të qoftë Për fiziot më shumë, thot, nuk bëhet më absenti kot. Për fizioterapit. Po të fizioterapia e ngritin kam. A i s'ka bërë vitin që është ngritun kam. Se djali nuk ka ecur fare? Fare. Dhe ai të pengon për fizioterapit për djalin? Po. Me çfarë motivi, se nuk ka logjik ta kuptosh? Kot s'koti, as vetë se kuptoj. Një babaj që pengon që fëmija e tij të ngrihet në këmbë dhe të eci. Nuk bëhet, thot, se i prish lek kotë. Unë punoj gjithë ditën, thot. Prishin lek kotë, i marri tjetëri, thot. Ka në lekve, që mos i prishen lek. Po. E turshme në fakt, por më lejo të bëj një shkëputje në këto momente, pasi dua të prezantoj një këshill mjekësore dhe do rikthehemi sërish në studio për të vazhduar me rrëfimin e kësaj nëne e cila është mbushur në lot teksa rrëfen dhimbjet, vuajtjet, jetën e saj. Jemi rikthyer në studio dashur miq, ku me mua në studio është një 39 vjeçare nga Gramshi, nëna e 6 fëmijëve e cila po tregon historinë e vështirë të jetës së saj, problemet me bashkëshortin dhe mbi të gjitha dhunën e ushtruar ndër vite nga babai i 6 fëmijëve. Alberta po loton ende dhe ende se ka mbledhur veten, por më premtove që ditën e sotme do mbledhësh paksa forcat për të më rrëfyer këtë histori dhe mbi të gjitha zëri jote dëgohet për djalin e vogël. Dashur Alberta, je nëna e 6 fëmijëve, 2 janë të martuar. Ndërkohë që fëmijët e tjerë çfarë moshe janë? 2 binjakët janë 15 vjeçe. A ke edhe binjaket? Po. 15 vjeçe, po? Edhe 2 të fundit djali me gjithë gocën, pra binjak. Vajzat 15 vjeç binjake, ke edhe një djalë dhe një vajzë që janë 6 vjeç e gjys që janë binjak. 4 fëmijët jetojnë me ty. Tani, bashkë kemi, se është se janë të ndarë. Jo, flas momenti që kur zhvendosësh dhe vjen në Tiranë, vjen vetëm me djalin e sëmurë në Tiranë, apo me të 4 Marrë dhe një fëmijët? në gocën në ato 15 vjeçaret. Ato që ndrojnë në Gramsh. Ajo binjak e cunit, edhe njëra nga ato 15 vjeçaret është në Gramsh, tjetra ne kam këtu tek Bjerri. Në një farë mënyrë familja është shpërndarë. Në momentin që erdhi në jetë djali, binjak me vajzën tjetër, vajza tjetër fatmirësisht nuk ka probleme. Jo, shqyrëzot. Kur i shfaqi problemet djali i vogël për herë të parë? Kur arriti të kuptohej që Mbas 6 muaj. kur ishte 6 muajsh? Po. Çfarë Po kuptove? e laja e kuptova që s'lëvizte e kam në dorën. Suri pandemia, i thosha burrit kështu. Nuk e shef mirë, më thoshte. I thosha, are kështu, ta çojmë për vizitë. Me luftë. Ta thosha, nuk ka gjë, ku e diti. Kam bërë gjitha vizitat. E çove që në atë kohë ta vizitoje, apo Jo më mbrapa. çfarë moshe ke çuar për të parë për të vizituar? Kur kam bërë 8-9 muaj, mos kam bëj. Pra, djali në fillim ka pasur probleme me pjesën e majt apo djathtë të trupit? Ka patur me dorën e djathtë, këmbën e majtë. Dorën e djathtë, këmbën e majt që nuk i lëvizte. Po. Kur bëre vizitën, çfarë thanë mjekët? Një thoshte paralizë. Si njëri tjetri nuk e kishte përgjigjen e saktë, domethënë. Po, Me përgjigje të ndryshme. E kam ndjekur pasaj me fizioterapi. çfarë moshe filloi fizioterapia tek i vogli jot? Tek 1 vit. 1 vjeç. Sa bari 1 vjeç. Pra, nga mosha 1 vjeç deri më sot ti e trajton me fizioterapi djali. Po.
Bravo, sepse e di që është një kosto e madhe dhe një sakrificë e Një vit madhe. e gjysmë, më falë që të ndërpesë, rreth një vit e gjysmë i kam bërë në privat. Fizioterapit. Po, kam hyrë në borsa, vetëm një zotë e di. Plus kam marrë dhe kredi, edhe sot e kësaj dite se kam larë akoma, se s'ka mundësi. Të buri pinte dhe haronte që i kishte për larë borset. Pastaj e ktheva në shtetës mund që më. Nga ati, pastaj që në kombinat. Nga ati, kur i bëra fizioterapi në kombinat, o dha ndryshim. Që pa mundosh e lëviz dhe dorë, lëviz dhe kam, në hecë dhe kam adorës. Edhe me fizioterapi e kam 2 muaj deri më kaq. Por, përveç kësaj pjese që ai nuk lëvizte dot një dorë dhe një këmbë dhe mjekët ende nuk të kanë dhënë një diagnozë të saktë, mendojnë që ka ndodhur një paralizë tek djali, ai sot nëpërmjet këtyre fizioterapive si është, sepse është ngritur në këmbë. Të paktën ai ka ardhur me këmbë të veta në ambientet e Report TV dhe fal Zoti, kjo rrugë e gjatë e mundimshme me kosto të madhe ka dhënë një rezultat pozitiv tek djali jo, sepse djali ecën. Nuk ka më pengesë me këmbën dhe me dorën. Jo, ka. Por fatkeqësisht këto fizioterapia i do i vazhdoj gjatë. Po. Çfarë ju kanë thënë mjekët më shumë? Po ta dikë me fizioterapi do të bëhet, po se ndoj që kështu do të metet. E do gjithmonë, vazhdimsi. Fizioterapin. Po. Dhe sa herë në javë apo në muaj i kryen djalit fizioterapi? 3 herë në javë. 3 herë në javë. Me patjetër ti duhet të shkosh në spital për t'i bërë djalit Po. fizioterapi. Anda jam detyroj që ta ndikat, ta bëj ata, se gjithë fëmijët e tjerë. Dhe jetesa në një fshat të Gramshit nuk ta ofron këtë gjë. Është e pamundur. Ndaj të besoj që ti je zhvendosur dhe të themi ka ardhur në Tiranë, ke marrë një shtëpi me qira vetëm për të ndjekur fizioterapitë e djalit. Vetëm për djalin. Dhe bashkëshorti është kundër kësaj gjëje. Po. Harxhon lekët thotë dhe Nuk bëhet atë. Të në prej dhe shkotët. por kur djali ecën dhe zhgritur në këmbë, ai nuk Po se kupton, nuk ka ndryshim, thotë. po pse çfarë ndryshimi pret ai? E baj pret. Të fluturoj. Po, s'është aq kollaj. E dashur Alberta, përpos gjithë kësaj gjëje, djali ka dhe probleme të tjera. Po. Konkretisht mund të më tregosh? Ka foljen. E s'di emrin e tij as si e ka. Djali nuk flet? Flet po disa fjalë, jo shumë. Jo Nuk e thot dot emrin e vet. Pra, është 6 vjeç e gjys dhe ende nuk arrin dot të përgjigjet nëse e pyet dikur se si quhesh. Po. Po mjekët çfarë të ka thënë? Me lokoped, je lidhur, ke folur, çfarë të ka thënë? Pra ka lidhur me ndonjë prapambetje mendore, çfarë ka domethënë Ka konkretisht? zhvillim të vonuar. Me zhvillim të vonuar. Po. Është agresiv? Shumë. Kur është agresiv, Acarohet gjithë i nathin mbi mua në tjerë. por ti je figura më e dashur për të. Dhe jam e sigurt. Por babai, kur e shikon në këtë gjendje, nuk afrohet fare. E jo. Asnjëherë nuk e ka marrë në krah ta puthit a përkëdheli këtë fëmijë, ka qenë diferent, është një baba. E merë, po jo. Jo si gjithë baballarët e tjerë. Por kur ti diskuton me të për fëmija, se gjithë problemi juaj më i madh thot, është pikërisht fëmija. Po. Çfarë të thot? Asë gjë. Ma se kur zgjon. S'ke ku shka, kur se ke ka shka, s'ke ku t'iksh. Man as një atët. S'pa dhe ngrëtësive familjes ku do gjeshtët. Jo, nëse nuk punon ti, nuk punon ai, sigurisht që për atë fëmijë ju e keni për detyrë të kujdeseni. Dhe nëse babai thotë që ky fëmijë nuk bëhet, po lëre ashtu dhe nuk kemi pse kujdesemi, kjo është shumë e rëndë. Të lëndon. Shumë. Dhe kjo gjë të ka lënduar dhe ty. Shumë. Shumë herë. Por fëmijët e tjerë, vajzat që janë më të rritura të martuara, çfarë thonë?
Që do thonë ato ju e dini shtë madhja. E dyta thotë me rëgudzime dhe o zvojmë athët. Ato janë rritur me dhunë. Po, E sigurisht e dini jetën tënde. E din sa ke vuajtur, e din se sa po vuan, dhe të kanë dhënë leje në një farë mënyre që ndau nga babai. Por sot që ato janë të martuara dhe janë bërë vetë nën, i kanë folur babait, jo si ato vajzat vogla që dhunoheshin, por sot besoj ato e kanë fuqinë për të folur me babain dhe për t'i vënë disa pika mbi. është e pamundur. Është e pamundur. Se sjellja e tij është kaq arrogante dhe me fëmijët. Shumë. Sinqerisht më vjen shumë keq për gjithë histori që dëgjova ditën e sotme dhe mbi të gjitha të kam përballë dhe vetëm loton. Më dhimbsesh, e dashur Alberta, ka ardhur të kërkosh ndihmë. Se nuk ja del dot e vetme. Je munduar në bashkinë ku jeton të kërkosh ndihmë për djalin, sepse ai vërtet trajtohet me një kemp, e merr një kemp, një shumë çfarë shume. 120.000 lekë. 120.000 lekë të vjetra. Që 120.000 lekë të vjetra ati nuk i dalin vetëm fizioterapi mujore. Me ndërtej nuk i dalin as për pampers. Se djali është me pampers. Po, natën ja vendos, po ditën më dojmë t'ja heqë. Ende nuk është mësuar për të kryer nevojat e veta personale vetë. Nga njëre thoi që të shkojmë në banjo, në njëre së thotë fare. Ajo që mjekët ty të kanë thënë është që du të ndjekësh me fizioterapi dhe besoj me psikolog dhe lokoped për pjesën e të folurit. Por gjitha këto janë kosto. Po. E dashur, bashkëshortit ende nuk ja ke thënë që ka ardhur momenti që unë do largohem. Jo, si ja kam thënë. Do shta i nuk do ta presi mirë këtë gjë, teksa do të dëgjoj. Le ta presi si të dojë. Unë për fëminë. Jam e gatshme t'jap dhe jetën. Nuk dua të mbaj gjatë në studio të torturohesh me pyetje që unë të bëj, përgjigje që duhet më japësh sepse e kuptoj dhimbjen. Ka ardhur të kërkosh ndihmë dhe te bashkia e qytetit ku jeton, ke trokitur, ke kërkuar ndihmë për djalin? Po. Sepse ti vërtet je vendosur në Tiranë, por gjendje civile e ke ende në Gramsh. Po. Të ka ndihmuar bashkia e qytetit? Me rast. Po ta ka hapur derën, të ka ndihmuar, le të themi, me raste. Po. Çfarë mesazhi do përcjellni sot nga studio e emisionit Pa Gjurmë që zëri juaj të dëgjohet dhe uroj të dëgjohet? Më lejon ta bëj unë thirrje në vendin tënd. Nëse ti nuk do mundesh dot. Edhe për faleminderit. Edhe Zotit të ndihmoft. Në fakt, unë i bëj thirrje bashkisë të qytetit të Gramshit, pikërisht për këtë nën, Alberta Hasa, 39 vjeçare, e cila ditën e sotme na preku me historinë që rrëfeu, momentet e vështira që ka kaluar dhe po kalon me bashortin e saj, dhe fëmia 6 vjeç e gjys që ka probleme me shëndetin e tij mendor, që kërkon trajtime të vazhdueshme, por kjo nën nuk mundet. Dhe pse vet Alberta tregoi që bashkia ma ka hapur derën dhe më ka ndihmuar disa herë, unë i bëj thirrje bashkisë që të marri parasysh kërkesat e kësaj nëne, e cila po lufton çdo ditë e më shumë, sepse nuk ka një bashkëshor që e mbështet, e vetme të kujdeset për djalin e sëmur, po padyshim dhe për fëmijët e tjerë. Kushdo që mund të ndihmoj këtë nën, mund të telefonoj për çdo lloj ndihme, çfarë do lloj shume, çfarë do lloj gjëje, për ty është një ndihmë shumë e madhe dhe ta besoj këtë gjë, Alberta. Shumë faleminderit. Unë të falenderoj që të pata në studio, sepse ti ke ardhur sot me shpejtësinë e erës në studion e emisionit Pa Gjurmë, sepse djali
në këto minuta vërtet është në kujdesin e gazetarëve, po ka nevojë për ty dhe ai mund të jetë agresiv dhe nuk mund të qëndrojë gjatë në një vend për minuta të tëra, kështu që do të përcjell dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Shumë faleminderit. Të falenderoj dhe unë që të pata në studio. Faleminderit juve. Dhe u bëft më e mira për ty e dashur. Faleminderit. Mirë dashur miq, me historinë e 39 vjeçares nga Gramshi, ne kemi ardhur në fund të kësaj pjese të parë, do të kalojmë në reklama, rikthehemi sërish bashkë. Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë unë dua sjell në vëmendje historinë e një të riu i cili është i zhdukur, ka humbur çdo lloj kontakti me familjarët e tij që prej datës 3 tetor të këtij viti. Bëhet fjalë për Vasil Shosharin dashur miq, regjia do ndihmoj me pasaportën televizive. Ky është 35 vjeçari nga Bilishti i cili fatkeqësisht ka humbur çdo lloj kontakti me familjen e tij përpara disa ditëve dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur, drejtimi është i paditur. Unë dua të prezantoj një material, një kronikë që kemi përgatitur për humbjen e Vasil Shosharit dhe rikthehemi në studio. Vasil Shoshari, një 35 vjeçar nga Bilishti, është dukur pa lënë asnjë gjurmë prej më shumë se 2 javësh. Ai vuante prej kosh nga problemet e shëndetit mendor dhe është larguar nga banesa e tij më 3 tetor, që për asaj dite, familja nuk ka mundur të ketë më asnjë kontakt me të. Prej 10 vitesh, Vasili jetonte i vetëm, ndërsa në muajt e fundit, siç tregojnë familjarët, gjendja e tij psikologjike ishte përkeqësuar ndjeshëm. Prindrit dhe vëllai i tij, që jetojnë prej vitesh në Greqi, janë kthyer menjëherë pas marrjes së lajmit, por pavarësisht kërkimeve, deri më sot nuk është gjetur asnjë gjurmë. Po bën 10 ditë sot, që nuk po marrim asnjë përgjigje. Me kë jetonte djali? Me gjyshin edhe me gjyshin. Po në shtëpinë tonë. Në shtëpinë tuaj. E shikonin ata. Sipas babait, pak para largimit Vasil kishte pasur një konflikt me gjyshin, i cili edhe kujdesej për të. Pas debatit, ai është larguar pa marrë asgjë me vete dhe pa lënë asnjë shenjë që prej asaj dite familja nuk ka asnjë informacion për vendodhjen e tij. Na mora vetëm që e kishte goditur pak ai. Dhe ky ishte për shembull të na ngacmonje kështu pak. Të nevrikos. Pasur një konflikt atë ditë kur ka humbur Vasili. Ka patur një konflikt. Vajti në shtëpi vjeri, e goditi vajti në shtëpinë tonë, i jetonte djalka, edhe paqe nuk ishte aty. Edhe në atë moment na lajmëroi neve. Që ishte larguar. Babai tregon se djali nuk ka pasur marrëdhënie me nënën biologjike për vite me radhë, sepse ajo e ka braktisur kur ishte foshnjë. Familja mendon se kjo nuk është një pisë e mundshme për kërkimin e tij, pasi ai nuk e ka dashur asnjëherë atë. Ti më tregove që nëna e kishte braktisur që 2 vjeç. Po. Vasilin. Edhe Vasilin edhe gocën. Të Vasili e ka kërkuar nënën e tij? Jo, nuk e ka kërkuar. Nuk e deshte. E ka përjetuar largimin e saj? Po, nuk e deshte. Nuk ishte që ta afronte kështu, nuk e deshte. Ndoshta mund këtë shkuar tek nëna, e keni pyetur? Jo, nuk kemi pyetur, nuk kemi akoma marrëdhënie me telefona me gjëra. Pavarësisht kërkimeve dhe denoncimit në polici, familja Shoshari nuk ka mundur ende të gjejë asnjë gjurmë të 35 vjeçarit dhe apelon për ndihmën e kujdo që mund të ketë informacion mbi fatin e tij. Fatkeqësisht ky 35 vjeçar nga Bilishti i cili kishte probleme të shëndetit tim mendor është larguar nga banesa pas një konflikti që ka pasur me gjyshin e tij, i pavedishëm e ka goditur, ky i fundit e ka trembur me policinë dhe 35 vjeçari është larguar dhe nga i moment familjarët nuk kanë asnjë informacion për Vasil Shosharin. Unë në këto momente do të kem në një lidhje telefonike kunatin e tij Paris Demiraj, ku tashmë të gjithë familjarët janë në kërkim të Vasilit, kështu që dua ta përshëndes. Paris, përshëndetje. Ndërkohë që regjia do bëj gati këtë lidhje telefonike, Zilja po bie dhe Parisin do ta kem në këtë lidhje telefonike, por kushdo që është duke na ndjekur në këtë transmetim live, kushdo që e ka parë Vasil Shosharin, është i lutur të lidhet me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, pasi ky 35 vjeçar fatkeqësisht është larguar pa lënë asnjë gjurmë. Ka humbur kontaktet në datën 3 tetor. Regjia të më bëj një sinjal nëse e kam Parisin. Paris, më dëgjon? Do ta kemi edhe zërin e Parisit.
kunatit Paris Demiraj, i cili së bashku me motrën e Vasilit, me prindrit, janë në kërkim, është bërë dhe një denoncim në polici, por nuk është gjetur asë një gjurmë e të humbrit Vasil Shoshari. Paris, përshëndetje! Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe po prezentojmë historinë e Vasil Shosharit, por dua të pyes, nëse këto ditët e fundit kam britur ndonjë informacion. Inshallah më sukses, faleminderit. Të gjithë pritë jemi. A keni mësuar ju diçka si familjar, ndonjë lajm, ndonjë informacion për 35 vjeçarin? Për Zotin, jo më deri tani. Era e fundit, unë dua të pyes, era e fundit që prindrit e tij, nëna dhe babai, që kanë qenë me mua në studio, më kanë treguar se gjurmët e fundit të Vasil Shosharit janë parë në një fshat ngjitur me bilishtin. Në Bitinsk. Po, ndërkohë jeni interesuar në ato fshat, sepse duke ditur që ai ka qenë aty dhe mund të jetë në situatë rrugë, ndoshta mund të ketë lëvizur nga ai fshat në një zonë tjetër. Jeni interesuar? Zonja Adeta, Po. ne jemi interesuar. 4-5 ditë rjesht me vjerën, me makinë, për Zotin nuk në ka thonë asë gjatë. Momentin largimit ku e larguajt djali, kunati, Po. nga e premtja, nga data 3 tetor, deri me datën 6, 7, atën e kam pa, nga e djela, nga e hanja e kam pa e dyre nga pshatit, se atën e njopi, zakonisht, Po. pshatit, se nuk ka lartë shumë pshati nga bilishti aty, 10 minuta që e kore. Kemi kërku se kemi gjithë madhë. Pra, nga data 3 tetor, që ai është larguar nga banesa, deri në datën 7 tetor, shumë banor ju kanë treguar se e kanë parë Vasilin. Po, e vërtet, po. E kanë parë në çfarë situate? Ju kanë treguar? Ka vajt me një dyqan, si na kanë thënë fshatit. Po, në fshatin tuaj apo në fshatin... Në fshatin ku jeton Vasili është parë apo në fshatin ngjitur? Në fshatin Bitinsk. Po, e kanë parë që shfutur në një dyqan, mund të ma tregosh të lutem Paris. I dyqanit na ka tregu vetë historinë, që ka artu e njeh dyqanit, e njeh e Vasilin. Po. Pa ke qumë, ka vajt, ka ble ushime atje, e a largu. Që do të thot ai ka patur disa para me vete. Po, zakonisht po më duket, po, kishte. Dhe nga i moment nuk dihet drejtimi i cilin ai ka marrë. Po, e vërtet. Unë uroj dhe shpresoj që të jetë shëndoshe mirë, të gjende sa më shpejt ky 35 vjeçar. Sa më shpejt. Të gjithë ata që janë duke na ndjekur në këtë transmetim live mund të na ndihmojnë me informacione, edhe një regjia të nxjerrë e ka nxjerrë foton e Vasil Shoshari, 35 vjeçari nga Bilishti, i cili fatkeqësisht është larguar nga shtëpia dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjarët e tij që prej datës 3 tetor të vitit kaluar. Kushdo që e shikon është i lutur të lidhet me redaksinë e emisionit pa gjurmë, të na telefonojë, unë jap kontaktet tona, ne kemi 2 numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. Ndërkohë, i dashur Vasil, ne do shkëputemi për një reklam dhe do rikthehemi sërish bashkë sepse dua që dhe ditën e sotme ti të përcjellësh një mesazh të fortë për gjithë audiencën e pa gjurmit. Kështu që qëndro në linjë, mos ma mbyll telefonin. Mirë, do shkëputemi këto momente dashur miq për të kaluar tek një këshill, do të jemi tek Prostatoli, një suplement ushqimor i destinuar vetëm për popullatën e rritur mashkullore, e cila ndihmon në problemet e prostatës. Njihuni me Prostatoli dhe rikthehemi sërish bashkë live. Jemi rikthyer sërish bashkë, jemi live në këtë transmetim dhe po flasim për historinë e zhdukjes së Vasil Shosharit, 35 vjeçari nga Bilishti që ka humbur kontaktet me familjarët në 3 tetor të këtij viti dhe drejtimi ngelet i paditur. Me mua në lidhje telefonike është kunati i tij Paris Demira, i dashur Paris. Uroj dhe shpresoj që të ketë informacione, lajme për kunatin tuaj, uroj që ai të jetë shëndoshe mirë dhe të kthehet sa më shpejt në familje, por dua që të përcjellësh një mesazh. Sa më shpejt interesohet njerëzit, ja dim për faleminderit radhën e parë nga studio jonë. Çartëm Parisi. Inshallah gjinë ti e më përpara të qepi po na bëhet gjithë familjarëve, me motra, me vëllezër, me nanë. Sepse gjendja e tij normalisht mund të jetë përkeqësuar dhe duke ditur situatën që kishte probleme me shëndetin e tij mendor, sigurisht që mund të jetë në situatë rruge. E vërtet, 17 ditë sot.
Lutemi që të riktheje sa më shpejt në shtëpi dhe çdo informacion që do mbrin redaksinë e emisionit pa gjurmë, ne do ju njoftojmë. Faleminderit Odeta. Të falenderoj Paris që të pata në këtë lidhje. Mirë të dashumiq, me historinë e 35 vjeçarit Vasil Shoshari, ne kemi ardhur në fund edhe përmes ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndruat me mua deri në fund të programit dhe bashkë do ritakohemi sërish nesër live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë mirupafshim.